lavdërimet i takojnë kryusit të shtatë qejve dhe tokës, atë e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihëm dhe fali kërkojmë. Për shëndetje tona më të sinqerta, ja dedikojmë njëriut më të zgjedhur në mesin e njërzimit dhe ai është Muhammedi, paqja dhe mëshira Allahut qoftë në bitë. Bekimet e Zotit të madhërishëm qofshin mbi familjen e tij të pastër, mbi tri gjeneratat më të mira që ka pa fytyra tokës deri në ditën e llogarisë, dhe mbi të gjithat ata të cilët e pasojnë rrugën e Allahut dhe të dërguarit e tij deri në ditën e kataklizmës. Të nderuar xhamatli, të nderuar rini, ligjërata e dytë në muajin korrik me temën Martoho o i ri dhe e re, sepse martesa, çiftëzimi, është ligj i qëndrueshëm në univers. S'ka dyshim se ndoshta tema është më shumë e orientuar për ajo që është më e shtrejta e çdo shoqërie, që është rinia, që llogaritet e ardhmja e çdo populli. Mirë po, s'ka dyshim se këto përfshihen edhe prindërit, për arsye se edhe këta do ta kenë një dërt, besa një dërt kogja të madhë, se si ta realizojnë këtë legjë që është i qëndrueshëm në univers dhe nuk është vetëm të krijesa njëri, apo bota njërzore. Unë e di që këte e ndohë gjëllar, edhe në momenti kur e përmendi shprejen zogjë, zogjejnë, e zogjë, e kuptojnë mirë, do shta më shumë se sa jo, për arsye se kjo fjalë në Kur'anin e Madhërisëm është përmendur afërsisht 146 citate kuranore, më shumë se 100 herë, dhe a thua rastësisht as një herë, që të gjitha e kanë dot një qëllim të përbashkët, zogjë, bashkëshortë, për ka dot urtësi pësë është ardhën, është ardhën këtë formë, zogjën, qift, e zogja, bashkëshorte, është përmendur jo njëherë, jo dyherë që është përmendur të jemumi, por është përmendur në dhjetra citate kuranore. Aje që është më e këndshmja, aje që të rëndqef nëse mediton duke lezuar në librin, në shpallin e fundit, që është katalogu qjelor, librin më të mirë që mundesh me lezu, sepse është fjala e kryusit të madhërshëm. E gjendu se janë më dhjetra citate kuranore ku kryusit madhërshëm dëshiron me dijen e ti absolute për t'ja tërhjekur vërejtjen, kryesis njëri, edhe sidomos pasuzve të islamit, o min e jetihi. Dhe prej argumenteve shkoqitëse të ekzistimit të ti, të madhështisë të ti në krimtarin e ti, o min e jetihi, e lejluan në herë, është nata dhe dita, o shemsu al kamër, gjeli dhe hëna, është imbushur, o min ajatihi mena më kumbi lejl, dhe prej argumenteve të ekzistimit të ti dhe madhështisë të ti, është gjumi i juaj natën, sepse do ti instaluar me orën biologjike. O min ajatihi khalku sema wati wal ard, o akhtilafu al-sinatikum o alwanikum, dhe prej argumenteve të tija në ekzistimin e ti dhe në madhështin e ti, në krijimtarinë e ti, është që ka krijuar shtatë qiellin dhe tokën. Precizoho, ka krijuar shtatë qiellin dhe tokën. Dhe në ndryshimin e ngjyrave të juaja, dhe në ndryshimin e gjuhëve të juaja që ndodhin mbi 2000 sa gjuhë, në të njëjtën formë kur flet Zoti i Madhërisëm, për ajo që është që ne jemi rezultati kësaj,
Ne prej ardhja jonë, apo mburemi se ne kemi Ademin dhe Hadhën, është argument në këtë aspekt. O min ajatihi en khalaka lakum, min enfusikum e zuajgja. Dhe prej argumenteve të ekzistimit të ti, është që prej vetë llojit të juaj, min enfusikum, pra prej vetë llojit të juaj, ka krijuar bashkëshorte. Pra këto do të potencialut një dëvërtet, me hek do të atë që do të mendohet që shka ka argument fuqishëm në Bibel, ka argument fuqishëm tek krishterët, se Hava është krijuar prej bririt të tretë të Ademit a.s. Nuk qëndron në Islam, këtë citat koranor e kundërshton do të këte. Këtë citat koranor do të pëshaj që, ajo do të ka do të shpirt si kurse ti që ke shpirt, ajo do të ka zemër si kurse ti që ke zemër, ajo ka emocione por më të fuqishme si kurse që ti ke do të emocione, ajo ka ndërgjegje, ka krenari, ka do të arsye, si kurse burri. O min e jetihi en khalëka lëkum min enfusikum e zuajgja, ka kryuar bashkë shorte. Për qëfar arsye? Lites kunu i lejha që jo të gjeni preje të këto dhe ato të gjenë preje dhe qëtësi të kjo. O gjale bejnëkum me oddeta u rahme. Vazhdimi citatit kuranor, kryu se madhërshëm për vetëmen lidhje, që është lidhja më e shejtë në sipërfaqen e tokës. Është kontrata më e shejtë që frimos burri dhe gruaja, femra dhe mashkulli, pra para se do të afirmosin do të aktin e kunurizimit. Është firma më me përgjësi, dhe firma më e rëndësishme dhe më e shejtë që firmos do të ndonjëherë do të krijesa njëri. Zoti i Madhëshëm ka marrë përmisi për dhe ai është krijuesi i cili thot kun fejekun, dhe ai është i cili i mban premtimet, o e fi enfus e zua, o fejale bejnëkum ma waddata wa rahme, është ai i cili krijon dashuri. Pra jo do dashuri hub, përësisë do dashuria është që ti e mban vetëm në zemër, e mban do të në brëndësine tënde, por Zoti i Madhërshëm është ai i cili në një martesë të suksesshme, krijon dashuri që shpërthen fuqishëm në gjuhën e burrit dhe të gruas. Ja shpreh dashurin jo vetëm në zemër, por ja shpreh dashurin me gjuhë. I dërguri Allahut hapta zi, ka thënë dhëtë. Elhamdulillahi alladhi razaqani hub Aisha. E falenderoj Zotin e Madhërishëm, i cili më ka furnizuar me dashurin ndaj Aishës. Jo dhe kaq, është shumë do të dhe më e thellë se kjo. Një sahabi i ndershëm, i dërguri Allahut ka qenë njeriu do të i përsosur. O innaka la ala khuluqin adhim, ti më të vërtetje në piedestalin më të lartë të moralit, ka qenë njëri i cili nuk ka bërë dallimin mesin njerëzve, ka qenë njëri i cili do të asë njëherë edhe më të voklin dallim, sa ka bërë do të mes pasurit dhe ju të pasurit, më ngjyrë dhe pangjyrë, mes ati cili ka pozit dhe ati cili nuk ka pozit. Kësë sahabi ka qenë do të mesin e shtresës së mesme, dhe ja shtronë një pyetje o i dërguri Allahot, më të rëgë për hirë Zotit, kë e donë më së shumëti, kë e dashuron më së shumëti. I dërguri Allahot përgjigje do të papritmas, pa mënduar fare, Aishe. Aishën, bashortën time, këtë të rënditët, me një farmënyrë do të rënditët, edhe e dyta që prape ka do të një shprejë, si do të minë rrijgjale pa të fjallën, do të pri bura dhe pa të fjallën. Edhe i dërguri Allahot përgjigjit, e buhe, babajnë e saj. Pra i dërguri Allahot, a është a i cili e ka shprejë botërisht, njëri unë që mësë shumë të jedudën si përfaqën e tokës, është Aishja, sepse Zoti i Madhërishëm e ka marrë përmisi për me kriju këtë dashuri. Subhanallahu, apo, që më thonë, këtë dashuri bëhëni të bindur nëse nuk ka dashuri që shpërthen edhe në gjymtyrë, ka defekt, ka probleme, është në krizë jeta bashkëshortore. Tash ti ke mundësi do të atutok do të pak si e çuditshme. Martohu i ri dhe re, sepse ky është ligj, martesa, çiftëzimi, është ligj i qëndrueshëm në univers.
A thua, a duket pak si shuditshëm? Jo. Koncepti kuranor, kur e shtjellon dhëtë këtë çështje, e shtjellon në mënyrë unike. Murgërizën, apo mos martesën, qështu qysh është tek krishterët, islami e refuzon. Dhe llogaritë nuk ka qenë do tek Isa a.s. dhe nuk ka thirrur Isa a.s. asë njerë që njeriu do të jetë prej atyre që ta shprejt dëshirën të mos martohet. Do të martesa është ligj i të gjithë pejgamberëve. Të gjithë pejgamberët janë martuar, po, është vërtetë që ndonë nuk është martuar do të Isa a.s. për shkak moshës e ti. Mirë po, shumica e të dërguarve në Kur'anin e Madhërisht përshkruan se kanë pasur bashkëshortë dhe pasardhës. Kush është njëri në i mirë që ka ecën si përfaqën e tokës se sot një i dërguar? Askush. Njerëzit më të mirë kanë qenë ata dhe kanë qenë të martuar dhe i kanë nxitur popujt apo popullin e ti e kanë nxitur për martesë. Sepse do të martesa është dhunti, prej dhuntive dhe është ligj i qëndrueshëm në univers. Është një citat kuranor që në kapitullin Yasin ju e keni mundësinë do apo e keni ndëgjuar më shumë se një herë në përfundim të palmës. Subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha i lartësuar. Precizohu, kur vjen në Kur'an me shprehen subhan, dije që Zotë e Madhëshëm po dërgon diçka që është mrekulli. I lartësuar dhe i patëmeta është ai i cili ka krijuar çdo gjë azwaja. Subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha, është ai i cili ka krijuar çdo gjë bashkë çift. Mimma tumbitul ardh, prej asaj që ju e nxjerrni nga toka. O min anfusihim, edhe prej vet llojit të juaj. O mimma la ya'lamun, edhe prej asaj që ju nuk e dini. Kjo pjesa e fundit kujt i flet? I flet një fizikantit që ka mendjen e hapur, i flet një biologut që ka mendjen e hapur, i flet një astronauti që ka dhut mendjen e hapur. Për arsye se, çdo send është çift. Botën bimore ti e shef që ajo shumohet, zhvillohet, falë këti qiftëzimi. Botën shtazore ti e shef që ajo shumohet, zhvillohet, falë këti ligji që është qiftëzimi. Edhe ti e shef dhët edhe të këbota njërzore, por edhe me thellë, edhe të këbota e ngurt, edhe një fizikant i mirë, një biolog i mirë, një astronaut i mirë që është i thelluar në shkencë, këtë vërtetë të shef. Zaujaini min kulli shein, o min kulli shein, khalaqna zaujain, laallakum të dhekërun. Dhe ne nga gjdo gjë, min shein është fjallë do të për universin, përveç Zotit Madhërisht. Kemi krijuar qift, atomi kur të zbërthën do të një fizikant, a ju është i përbërë do të prej thërmijave të imta, ato është pozitive dhe negative, elektronet dhe protonet, janë pozitive dhe negative. Kjo është qiftëzimi që Zoti i Madhërisht ka dëshiruar që të jetë ligj në univers. Dhe Islami e nxit njeriu në vjetra hadithe dhe në vjetra citate kuranore që ai do ta plotësoj dot këtë. Së përndryshe nuk është i plot. I dërguri Allah të ka thëndu shumë të qartë, shumë të çuditshëm, që njëri do të kur të martohet e ka plotësuar gjysmën e fesë ti, për gjysmën tjetër le të kujdeset. Zujjin e linasi hëbbu shahawat, u janë zbukuruar njerëzve, knatësit e kësoj bote, hëbbu shahawat, të parën ka thënë minën nisa, prej grave, edhe gratë e burët, u albanin dhe djemët, والبنين والقناطير المقنطره من الذهب والفضه dhe prej grumbullimit të arit dhe argjendit والخيل المسومه dhe prej veturave luksoze. S'ka dyshim, kali është përmendur në atë kohë dhe ka qenë transportuesi më i mirë. Tash janë veturat apo kerrët luksoze. والانعام والحرث dhe në begati dhe në buqësi, dhalike me tahul hajatu dunja, këto janë knatësit e kësoj bote, janë të instaluar që të gjitha këto, tek besimtari më i mirë, edhe tek mohusi, më mohus që mundët me gjithë. Para më ndohë, Ademi a.s. e keni parasysh të gjithë,
një pjesë të jetës së tij ku e ka jetuar? E ka jetuar në xhenet. Dhe në xhenet kanë qenë të gjitha të mira që ti nuk mundesh me imagjinu, që syri yt nuk ka pa, veshu yt nuk kanë dëgjuar dhe zemra jote dhe mendja jote nuk mundet me imagjinu. Prapë se prapë nuk ka qenë dot në atë rahatin derisa në një mëngjes e ka pa një krijesë dhe kur e ka pa dot fjalën e parë ka thënë dot men enti, kush je ti? Është përgjigjur qalet Hawa, un jam Hava. Që shpreha Hawa ka dot më shumë se një kuptim, që është fjala dot oksigjen ose un jam jeta. Dhe pyetjen e dytë që e ka bërë dot Ademi, ai thon lima khuluqti, përse je krijuar? Është përgjigjur Hava duke thënë lites kuna ileje, që ti të gjesh preje tek unë, edhe unë të gjej preje tek ti. Kështu që o të ri martohoni, sepse martesa është dhunti, është diçka që është e qëndrueshme në univers. Kjo temë do të vazhdojnë prapë edhe javën e ardhshme. Zoti madhërshëm, tash është koha e darsma dhe deshte, pjesëmarrja do në darsma. Inshallah, Zoti madhërshëm, të gjitha çiftet që martohen në këtë vit janë të begatshme. Dhe Zoti madhërshëm krijon dashuri dhe mëshirë mes tyre dhe ju jep pas ardhës të mirë, që s'ka dyshim, pas ardhësi është një prej dhuntive që Zoti madhërshëm ka dëshiruar për të ndëruar krijesën njëri. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.